parlamentit ku kemi një deklarant të lulëzim bashës. Në përputhje me rekomandimet e 2018-ës Komisionit Venecias dhe me praktikat më të mira të kësaj fushe, si që janë ligjet antimafje të viteve 70, 80 dhe 90 në Itali dhe në vendet tjera të bashkimit Europian, dhe presim me shumë këshëri të shohim se si do të pozicionohen ata që gojen e kanë me plot me luftë kundër korrupsionit, por votat i japim për të liruar korrupsionit. Sot Basha, Partia Demokratike që... Në rath. A mund? Osmani, pari. E keni cilësuar një pazar projekt rezolutën e bërë publike nga Edi Rama për ngritje një komisionit posaçëm për reformat, mirëqenje dhe antikorupcionin, ndërkohë që ambasada amerikane ditën e vjeshme ka dalë në krah ose mbështetje të këtij procesi. Si e komentoni? Pjesë e procesit të luftës kundër korrupsionit dhe në fakt në udhëheqje të këtij procesi është Partia Demokratike. Ndaj e përshëndes qëndrimin e ambasadës amerikane që kërkon transparencë dhe vazhdimësi në reformën në reformat e ndërmarra, sepse e vetmja parti që vepron transparencë është Partia Demokratike, i bën propozimet publike, i depoziton ato në institucione, e vetmja që ka mbajtur qëndrime të qarta për të fuqizuar dhe adopsuar institucionet e drejtësisë është Partia Demokratike, siç është propozimi me amendamentet për të forcuar SPAK-un, ndërkohë që këta duan ta zhbëjnë SPAK-un, ta godasin SPAK-un, ndaj e shoh si një inkurajim për veprat tona dhe si një paralajmërim për ata që flasin gjë tjetër e bëjnë gjë tjetër. Në një kohë kur ndërkombëtarët e saktësisht ambasada e Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zoti Basha, e konsideron propozimin e Partisë Socialiste të kryeministit Rama si premtues, Partia Demokratike që ju drejtoni, a ka ndryshuar qëndrim gjatë këtyre orëve pas mbështetjes ndërkombëtare të këtij të kësaj projekt rezolute? Deklaratat e faktorit ndërkombëtar dhe qëndrimet e faktorit ndërkombëtar i kanë parë dhe i shoh si mbështetje të plotë për veprimet e Partisë Demokratike. Të vetmit që kanë bërë akte konkrete dhe transparente në mbështetje të drejtësisë është Partia Demokratike. Një moment. Është Partia Demokratike me propozimin për vetimin e politikanëve që me sa duket pas 6 muajsh duan ta fusin punimet e parlamentit, sigurisht e përshëndes, pa diskutim për të marrë për ta mos, pa diskutim nëse Partia Socialiste do të jetë gatshme të votojë këtë propozim. Propozime të tilla kërkojnë bashkëpunim bipartizan, ky bashkëpunim duhet të jetë transparent, siç edhe kërkojnë me drejt faktorin ndërkombëtar dhe Partia Demokratike është e gatshme në çdo moment që të punoj për interesin publik në mënyrë transparente. Kjo do të thotë vota. Jo, s'është me kushte. Nëse votoni betimun, ti u votoi unë nismën tuaj. Jo, absolutisht, jo, nuk ka nism. Ka një deklarat, jo, është një deklarat qesharake, një deklarat që nuk i shkon një qeveri në vitin e 11 dhe që ndërkohë është langosur si qeveria më e korruptuar e këtyre 34 viteve. Kjo është çështje tjetër. Në qoftë se marrim anën konkrete të gjërave, të vetmit që kanë bërë propozime konkrete, propozime transparente dhe gjithëpërfshirëse jemi ne. Këtë propozim ne nuk e bëjmë si favor për veten ton apo për kauzën ton politike. E bëjmë si një shërbim ndaj interesit publik. Dhe interesi publik është që politikanët shqiptarë ti nënshtrohen kontrollit të pasurisë dhe të lidhjeve të papërshtatshme. Pra në vend që të fluturojnë akuza që pastaj mbulohen sa herë bëhen pazare, si ai i lirimit të korruptuarve nga amnistia para 3 javëve, çdo politikan ti nënshtrohet dhe familja çdo politikani dhe rrethi shoqëror i çdo politikani ti nënshtrohet vit për vit nga një institucion i fuqizuar, qoftë me burime njerëzore, qoftë me hapësirë ligjore, ti nënshtrohen kontrollit të thelluar dhe të hosishëm të interesave pasurore dhe të kontakteve të papërshtatshme. Ka edhe të tjera propozime. Si mundet që ligjit veprojë njësoj, ku nuk jemi të barabartë para ligjit? Secili prej jush këtu, në rast se dyshohet për një vepër penale, si çdo qytetar shqiptar, merret i pandehur dhe procedohet pas një pengesë. Por për parlamentarët shqiptar duhet kërkohet leja parlamentit shqiptar. Ky është një atavizëm, ndaj duhet urgjentisht të sillet në parlament edhe propozimi ynë për heqjen e imunitetit parlamentarëve. Kjo paketë është paketa jon antikorrupsion. Ligji për vetimin e politikanëve, heqja e imunitetit parlamentarëve dhe propozimet për SPAK-un. Është dhe paketa tjetër, paketa zgjedhore. Është e udhës që 11 muaj para zgjedhjeve, në vend fjalëve në hava, të flitet për ato që kanë nevojë qytetarët. Shqipëria mund të shkojë në Europë kur parlamentarët shqiptarë zgjidhen drejt për drejtë nga qytetarët shqiptarë. Për këtë arsye kemi propozuar listat e hapura, votimin elektronik, barazinë e votës dhe votën e diasporës. Pra Partia Demokratike qëndron qartë prerë
dhe fort në propozimet që tashmë gjithë publiku i din dhe që ndodhen depozituara në Kuvendin e Shqipërisë. Nëse zoti Rama ka me të vërtet vullnet, çka mbetet një pikpyetje e madhe për shumë shqiptar, jo për ne, ne e shohim si një manovër të pastër elektorale, atëherë është, si më thënë, barra provës është tek ai për t'i dhënë fund embargos, blokadës që i ka bërë akteve të Partisë Demokratike, për t'i sjellë ato në Kuvendin e Shqipërisë dhe për t'i votuar me konsensus plot, siç i ka hije, sepse asnjëra, siç i ka hije një parlament që shërben njerëzve dhe jo interesave të një grupi politikan. Zotë Basha, po ju, a jeni gati të ulni me zotin Rama sa të kon projektin rezolutës? Nuk besoj se shpallje të tilla para elektorale përbëjnë bazë për një diskutim serios. Diskutimet serioze bën mbi dokumenta serioze. Dokument serioz është propozimi për vettingun e politikanëve. Dokument serioz është propozimi për heqjen e imunitetit të deputetëve. Projekt serioz është propozimi ynë për të forcuar dhe jo dobësuar spakun. Projekt serioz është propozimi ynë për reformën zgjedhore me katër shtylla. A ju jeni Edi Ramës një derë të hapur në momentin që do të kemi diçka konkrete? Shiko, apo i dërgoni mesazhet e Ramës për propozimet e tuaja? Me radhë, me radhë. A mund të ketë një 17 maj të dytë, meqense jemi në maj dhe 7 vjet pas marrëveshjes tuaj me zotin Rama? Ndryshe nga hëna, dielli, toka dhe kalendarët e tjerë, politika duhet të ndjekë kalendarin e interesit publik. Dhe interesi publik kërkon që këto 11 vjet të rënda për Shqipërinë dhe shqiptarët, ku vendi pothuajse është përgjysmuar për shkak të korrupsionit të kësaj qeverie, ti përgjigjemi jo me akte formale, aq më pak me akte paraelektorale apo elektorale, sepse në shtator ne të gjithë do jemi fushat. Partia Socialiste ka filluar që tani fushatën duke shkelur një nga parimet themelore europiane, duke rekrutuar anëtar të administratës në Partinë Socialiste. Prandaj them, fjalët dhe veprat ndahen si shapi me sheqerin. Fjalët, po dëgjosh fjalët e para dy ditëve, po të lexosh rezolutën, sigurisht të vjen të çosh në këmbë dhe të duar të rkasësh. Po të shikosh që autorët e këtyre janë njëkohësisht gjysma tyre në spak apo në burg për korrupsion dhe gjysma tjetër të akuzuar për afera të mëshme korruptive, e kupton që këtu nuk është interesi qytetarëve. Nëse merret parasysh interesi qytetarëve, atëherë ftesa ime qëndron, aktet nuk janë në erë, nuk janë jo transparente, nuk janë komisione të stisura për të sabotuar komisione siç ishte komisioni i reformës zgjedhore, po janë propozime ligjore në Kuvendin e Shqipërisë. Vettingu politikanëve, heqja e imunitetit, amendamentet për spakun, vota e diasporës, listat e hapura, votimi elektronik dhe Shqipëria një zonë elektorale. Partia Demokratike do të ketë anëtar në këtë komision të posaçëm parlamentar? Unë nuk di se për çfarë komisioni të posaçëm flitet, se çdo dy javë këta flasin për një komision të posaçëm parlamentar. Një për dezinformimin, ndërkohë që janë dezinformuesit kryesor, ky tjetri çfarë detyre do ketë? Këto janë të gjitha spekulime për të na hequr nga thelbi. Këtij parlamenti nuk i mungojnë komisionet, kësaj qeverie nuk i mungojnë instrumentat, i mungon vullneti politik. Për 11 vite këta kanë treguar që jo vetëm s'kan vullnet politik për luftuar korrupsionin, por kanë qenë burimi i korrupsionit më të madh në 34 vite. Ndaj që të jemi serioz dhe mos shkojmë mbrapa si më thonë trukeve që hedhin këta, le të qëndrojmë në çështje konkrete. Vettingu i politikanëve, heqja e imunitetit parlamentarëve, të votojmë paketën tonë për spakun, të votojmë reformën zgjedhore sa të presin shqiptarët. Tjerat janë pastaj Berlini, Zoti Paçha, ai keni emrat e të korruptuarve të amnistuar meqense sot keni kërkuar edhe interpelim. Po presim akoma komunikimin zyrtar nga institucionet e drejtësisë ku i kemi kërkuar, por kemi shifrat, falë dhe punës kolegëve tuaj. Emrat nuk i kemi. Jo akoma. Faleminderit.